të kthehemi pak në vitin 1998. Ishit maturant dhe vazhdoni të kaloni të mbrëmjet tuaja tek Shatrivani, në Shkodër. Unë maturante, Juli në vit 2. Se ke në shkollë me vonesë, sa më ke thënë kohë. Po si do që tjetë më shetar jeni? Në morën u shtarë, 7 vjeç, pas taj në futën shkollë. Aty gjendeshit rastësisht ato dit, apo kishit filluar të organizonit në një gjë për të takuar, për të shërbyer njohjes? Ja. Në fakt... Kishim një shoqit për bashkët. Ishte një person i për bashkët, po jo se ishte i futur, i infiltrum. Jo, thjesht, ishte... Ajo goca po kalonte me këtë gocën tjetër, që unse një jere, akoma. Të them të drejten, i pash nga mbrapa të dy. Dhe nga mbrapa më interesant më duke kjo goca këtu. Kështu që, pastaj, atë gocën tjetër në fakt e një hedhur, dhe... Ajo e kishe shumë qef, Julin. Zavonisht gocat kishin qef, zakonisht. Edhe, do më thonë, ma shlut një muj. Më shlut një muj kjo shoqja jonë në përbashkët, që jaman se do të prezentoj me qunin e Zefit. Se kështu ishte në Shkodër, Juli. Djali Zefit, do më thonë. Kështu është, gjithandej. Kështu njife. E merja bukën parra. Po i me i thosha ose s'du, s'kam dëshirë të atakoj. Në është ashtu prepotent ose me ndje malë. Nuk kam dëshirë të atakoj. Po jo, do e takoj së të zbën. Diri që hajtë, ishte një ditë, do më thonë, rastishme, ku ishim grup rinor, gjithë bashkë aty. Edhe unë kisha marrë një molë, ma kishe falë gjyshe. Edhe kënë tha, ma jep atë molën, më tha mu, ma falë atë molën. Po me i thashun, merë haje. E kishe kafshuar në njëti, apo jo? Ja, ishte pa kafshu. Po ka kishte kafshu se kisha marrë. Qështë kjo? Ishte re, molëa. Edhe situata ishte si puna asaj këngë shkrodarën, e jep ma mollën që kënë dorë. Po pra, edhe ajo kam përshtypjen se është një këngë që ka lindur nga një histori e vërtet. Juve shkrodarën që ju merë keni mërgjën vajzave? Si për është përsejt historia dhe të neve. Duke ju marrë dashi. Jo, të garantojnë ty, nuk është problem dhe molla, se edhe bananët kishtë në dorë dhe ja kësha marrë. Më kupton, është momentin. Jo, ka qëlluar me mollë, vërë pasere. Ka qëlluar me mollë dikur, ka qëlluar me mollë. Më haj pa fund. Êshtë e vërdet, më haj, nuk e di pëse më haj, po më haj. Pa është një mollë, kjo me zi priti me më donë atë mollën, edhe... Sa do pak, uria juaj në atë moment... Ushua, pasi, ushua. Armanda, Juli ishte ishpenguar, gjithmonë, sa ere këta kuar që në momentin e pare dhe në vazhdimësi... Gjithmonë, kjo natyrë që kosët, njëti. Gjithmonë ishpengu, me humorin e vetë, me shakat, me atë tipin pak shu... jashtë normave me cilët nështë e isha rritu nëse isha mësuën, delte në i herë nga binarët, dhe më thë. Në që poptim? Jo, këshu ishte pak si që regull, lete orë të mësimit, i këte në për mramje, ose kishte mungesa shumë. Mramje që zhvilloheshin ditën atë. Kishte ditën. Mramje në 12 drejtës. Se këshu i këna thani, mramje. I këte nga orë të mësimit, kishte shumë lanë në cilat ishte me 20%. Gjo që të unë ishte e pa konceptushme. Shumë lëndë, isha në 9 lëndë. 11 kishte shkolla komplet, unë 9 i kisha i 20%. Ishte e kumër të jemë. Në është aman aja që ne kena plëcu njën i tjetërin.